Andrin Čeku, një student nga Kosova, respektivisht nga PEA, në ceremoninë e diplomimit në Universitetin e Liechtensteinit, është paraqitur me veshje kombëtare shqiptare. Ai atje ka mbaruar studimet në Fakultetin Ekonomik. Me këtë paraqitje i ka dërguar mesazh tek të tjerët, pasi që veshja jonë kombëtare bie dukshëm në sy nga veshjet normale. Ai me këtë ka treguar atë dashurinë për vendin dhe komin shqiptar. Ja postimi i plot. Edhe po ta pushtoj botën mbar, unë jam shqiptar, Drini. Urime Drin Čeku diplomimi në Fakultetin Ekonomik pranë Universitetit të Liechtensteinit. Të urojmë shëndet dhe suksese pa fund në çdo hap të jetës. Gëzuare të prifte mbara.